Mirëmbrëma gjithve të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Spitali i Prizrenit me aktivitete të ndryshme në sensibilizimin e opinionit kundër kancerit të gjirit. U përkujtua në Prizren 55 vjetori i demonstratave të vitit 1968. Dega e LDK-s në Prizren reagon për emërimin e drejtorëve nga partia në pushtet. A e din sa thjesht është mu bo king ose queen? Kur i bon tjert me unë i mirë, je king! Kur spriton me porosit për krejt, je queen! Kur ju thu fmive, hajde po shkoj në Burger King! Bab, ti je king! Normal! Kur imson tjerë qysh me hedh densin, je king i shoshnis! Bam, bam, bam! E kur porosit në rartë punës? Ti je king i kingave të natës! Ej, që e sati qfar kingu e mone? Ti, qfar kingu je, a? Që ta shë këshyrim, ti je king me diplom! Kur kujdesësh për ambientin, je queen e planetit! Ty kur t'pysin, qka je në horoskop? Mos hara, thuju, unë jam queen! E ti, që shpesh na viziton, edhe ti titullin king e meriton! Burger King, vend për kinga dhe queena! Edhe Spitali i Prizrenit me aktivitete të ndryshme do të shënoj muajin tetor, muaj ky i dedikuar luftimit të kancerit të gjirit. Tetori në të gjithë botën është muaj ndërgjësimit për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Edhe në vendin ton, institucionet shëndetësore me aktivitetet të ndryshme gjatë këti muaj synojnë të ngrisin vetdijen në luftimin e kësaj sëmundje. Një ndër këto institucione është edhe Spitali i Përgjithshëm i Prizrenit, që me organizime të ndryshme, por edhe shërbime ndaj qytetarëve do të jap kontribut rreth kësaj çështje, theksoi drejtoresha këtij spitali Narciza Renliu Hoxhaj. Spitali Përgjithshëm i Prizrenit, bashkë me ekipin këtu që e kam me këto doktoresha, kemi organizuar disa aktivitete. Do të kemi një trues të rëmbullakët me disa persona nga OJQ të ndryshme, nga organizatat të ndryshme, ku do të organizojmë, besojmë ka mesi këti muajit, po ashtu do të mbëjmë disa ligjerata, do të mbajmë disa ligjerate me fokus grupe të ndryshme, besojmë në Spitalin e Prizrenit, po ashtu kemi një kërkes nga Ministria e Shëndetësisë që mamografi mobil, e cila ekziston në ÇKUK, do të shkoj në vende rurale, njëra ndërto është Dragoshi, ku 4 ditë radhazi do të mbështesim këtë organizim të Ministrisë së Shëndetësisë nga stafi i radiologjisë së Spitalit të Prizrenit. Shefja repartit e radiologjisë në këtë institucion, Arta Zhuri Dula, apeloi te gratë dhe vajzat të shfrytëzojnë mundësinë e shërbimeve që ofron në këtë spital nga ultrazëri i gjirit dhe mamografia për gjatë tërvitit, përmes kontrolleve të shpeshta në diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit. Në repartin e radiologjisë, ultrazëri i gjirit dhe mamografia punon çdo ditë gjatë tërë vitit, çdo ditë punë gjatë tërë vitit. Prandaj, ju kisha bërë thirrje të gjitha grave të Prizrenit, por edhe në rrethin, që të mos presin vetëm muajin tetor, sepse kanceri i gjirit është një ndër sëmundjet malinje më të shpeshta të gratë, e që atë që po e vrejmë gjatë punës tonë të përditshme, paraqitet edhe në moshat shumë të reja. Prandaj, ju kisha bërë thirrje edhe një herë të gjitha grave të interesuara që ekzaminimin e gjirit ta bëjnë çdo ditë, ta shfrytëzojnë mundësinë gjatë tërë vitit e jo vetëm në muajin tetor. Për faktin se çasja në repartin tonë është shumë e lehtë, lista e pritjes është shkurt ose në periudha kohore nuk ekziston fare. Edhe ajo që është më rëndësishmja, ekzaminimi bëhet nga radiologët më përvojë, në fakt profesionistë shëndetësor që janë edhe të thirrur për të marrë me patologjinë e gjirit. Shefja repartit të laboratorit të patologjisë Safete Nishori tregoi për rastet e biopsive që ekzaminohen në këtë laborator, si dhe për tendencën e rritjes të prekurave nga kjo sëmundje rrezikshme.
Në përgjësi të biopsive që ne i ekzaminojmë, fatmirësisht, një numër i madh i tyre, 70-80% e tyre, janë do më thonë rastet të cilat janë ndryshimet beninje, fatmirësisht do më thonë ato që janë të, në popull të quajtura si të mira, mirë po me gjithat, kemi tendencë të rritjes në numërit të rasteve me kancer të gjirit, dhe ajo që është më shqetësuese, është se në vazhdimësi mosha e paraqitjes, do më thonë mosha e pacienteve është gjithmonë shkon ka moshat më të reja, sesa që ka qenë moherët, gjenerata diku 45-55 vjeqare, kurse tash kemi paraqitjen të moshat, gjithherë moshat më të reja. Atëherë, unë si specialiste kësoj lamie, duke i po që me të vërtet kemi nevoj për një vetëdijsim më të madh, më të shtumë në popull, kisha bo apel që me të vërtet kanceri i gjirit, tu e di që është kanceri më i shpesht tek grot, të femrat, nuk një muaj. Ajë dhe më thonë është mes nesh, atëherë kjo do tjetë si fushat sensibilizuse që sa më herët të vinë, të diagnostifikohen me ko dhe do tjetë tretmani më i mirë dhe e cila do të ndikon në stadifikimin më të hershëm, e cila do të ndikon më të tje edhe në prognozën e tyre. Atëherë edhe njëherë bëj apel që e keni mundësi në spitalin e Prizrenit fillimisht të bëhet diagnostifikimi me në radiologji, më pas largimi i këtyre mostrave dhe diagnostifikimi të ne në laboratorin e patologjisë. Ndërkaq, kryesuesja e këshillit profesional në këtë spital, Fatmir Ebra, tregoi për përkushtimin që kanë mjekët dhe stafi i këtij institucioni për të qenë sa më afër pacienteve. Kemi qenë në nivel, kemi qenë të kënaqura edhe çdo herë jemi nga dishmëri të ofrojmë këto shërbime që të jemi sa më afër popullatës, sa më afër grave dhe popullatës tonë, sepse ky është qëllimi edhe i ynë si mjek, si profesionist shëndetësor, normalisht edhe institucionit tonë, Spitalit të Prizrenit, i cili çdo herë është i gatshëm të jetë në krah të popullatës për Prizren edhe për regionin. Ndryshe, gjatë muajit tetor organizohen aktivitete të ndryshme për të rritur vëmendjen dhe mbështetjen për sensibilizimin, zbulimin e hershëm, trajtimin si dhe kujdesin paliativ për kancerin e gjirit. Me një aktivitet simbolik në oborin e Livjes Shqiptare, është shënuar 55 vjetori i demonstrateve të vitit 1968. Veprimtarë të çështjes kombëtare, aktivistë dhe qytetarë të premtën në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit kanë shënuar 55 vjetorin e demonstratave të vitit 1968, të cilat filluan në Prizren dhe ushtrinë në tërë Kosovën. Në emër të organizatorit të këtij aktiviteti, nga shoqata e ishtë të burgosurve politik në Prizren, ka folur Nuhit Dakaj, i cili tha se demonstratat e mbajtura para më shumë se gjysmë shekulli ishin vijimësi për pjekjeve për realizimin e aspiratave kombëtare të shqiptarëve. Për kundër torturave burgosive të popullit shqiptar në Kosovë dhe troje tjera etnike në ish Jugoslavi, asnjëherë nuk u ndal veprimtaria për realizimin e aspiratave të tij për liri, barazi e bashkim kombëtar. Shënjestër e pushtetit serb, Jugoslav ishte elita intelektuale dhe patriotët që i kundërshtonin këtë padrejtësi që u kishte bërë popullit shqiptar që nga viti 1912 e deri në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës gjatë viteve 1999-98, Koral dëshmor, shumë intelektual, patriot, mjek, martir, vetëm e vetëm, që Kosova të shirohet njëherë për gjithmonë nga okupimi sërb dhe ta gëzojnë të drejten si që është popu i tjerë për shtetë të pavarë dhe demokratik. Në emër të organizatës të burgosurve politik në nivel qendror, ka folur Shefik Sadiku, i cili tha se në përkujtim të kësaj ngjarje që trazoi sistemin ish Jugoslav të kohës, ajo shënon simbolikën e bashkimit kombëtar, që pjesërisht u realizua me luftën e lavdishme të ushtrisë shtirimtare të Kosovës. 55 vjetorit i organizimit të demonstratës parë, pas luftës dytë botënore, e cila organizua pikërisht në Prizren, e ka simbolikën e bashkimit kombëtar. Gjë që sundalën demonstrata deri në realizimin e qëllimeve qlirimtare që pjesërisht e arriti ushtria qlirimtare Kosovës. Demonstrata vitit 1968 e filluar në Prizren, e cila vazhdoi që në vitin 1981 deri në ditët e sotme,
përsëri edhe sot me një mënyrë ose tjetër kemi probleme të cilat nuk i kemi zgjidhur. Fal edhe ndihmës të faktorit ndërkombëtar në krye me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që e kanë ndihmuar lëvizjen për çlirim kombëtar, por vetë jemi dëshmitar që 24 shtatori i bashkoi gjithë shqiptarët për kauzën nacionale të pasgjidhur dhe duhet ta vazhdojmë me rrugën e bashkimit sepse jemi edhe këtu në Prizrenin historik. Në 68 në Prizren, bra. Ndërkaq profesor Zyber Neziri foli për rjedhën dhe kërkesat e demonstruesve për realizimin e aspiratave të shqiptarëve të Kosovës, në një kohë të regjimit shtypës nga serbët dhe sistemi i Jugoslav. Si fazë kaluese drejt bashkimit kombëtar, lidhet me kohën kur 3 milion shqiptar jetonin nën sovranitet në Serbisë, të Maqedonisë e të Malit të Zi. Brezi 68 i demonstruese u lind me kryengritjen shqiptare pas ripushtimit Jugoslavë të Kosovës e të viseve shqiptare me tragedinë e Tivarit, me plaçkitjen e shqiptarve në emër të tepricave. U rrit me ndalimin e flamurit kombëtar, pa të drejtë gjuhën e administratë, me ndjekjet, burgosjet e pushkatimet pjesëtarëve të Nacional Demokratës, e kaloi fmirin në kohën aksionit famkesh të mbledhjes së armëve, e përjetoi dramën kolektive të shpërnguljes në Turqi dhe të rënditjen kombëtare të pushkatimit të burrave të dalluar në kufi, u bë pjesë e traumës gjithë popullore të burgosjes së ardhëtarëve të brezit e viteve 50. Pra, ky ishte ai brezi ynë. Brezi 68 i demonstruesve e kaloi moshën e miturisë dhe ju bën krah brezit e viteve 60 të Adem Demaçit, duke shpërndar flamurin kombëtar të ndaluar me ligj, duke lexuar literaturën e ndaluar, sidomos Shqiprinë e Samirit dhe Lahutën e Fishtes, duke dëgjuar fshehur Azi Radio Tiranën, duke kënduar këngë atdhëtare po ashtu të ndaluara nga pushteti Jugoslav, duke adhuruar Skënderbeun dhe heronjë të historisë nga periudha ilire e deri te rilindja kombëtare, por dhe më vonë duke shkruar shumë shpesh në mur e parullën Rnoft Shqipnia. Ndryshe demonstratat e vitit 1968 ishin një refuzim total të zhvilluara në nënheqjen e një organizate ilegale revolucionare shqiptare, për të mos pranuar gjithë veprimtarisht shtetërore të deri atëhershme në Kosovë të kryera nga pushtetarët e Serbisë e të Federatës, si dhe nga pushtetarët shqiptar. Demonstratat e vitit 1968 e bën atë popull më të lirë për të zhvilluar dhe për të shprehur unin e vet kombëtar, pasi nuk guxonte kush më ta pengonte atë nga lidhjet me shtetin am. E ndërsa Dega e LDK-s përmes një komunikate për opinion ka reaguar duke kritikuar pushtetin lokal në Prizren për punësime partijake. Ditë më parë, Shaqirtota dhe Partia Demokratike e Kosovës e zgjodhën drejtoresh në shkollën Hysen Regjepi në Prizren, kryetare në forumit të gruas së PDK-s në Prizren, Lumni Rakaj. Ajo ishte zgjedhur në krye të forumit të gruas së PDK-s në qershor të vitit 2021. LDK në Prizren ka reaguar atë këtij rasti duke thënë: "Ky është rasti i radhës që dëshmon që kultura degraduese e nivelit arsimor në komunën e Prizrenit ka filluar nga e kaluara kur Partia Demokratike e Kosovës qeveriste me Prizrenin, dhe fatkeqësisht kulturës së njëjtë nuk po i ndahet as sot." Kjo çësje po ashtu tregon se ky subjekt politik edhe më tutje objektiv të vetëm ka abuzimin me paran publike, punësimet partijake, nepotizmin dhe korrupsionin, po asesi të jetë në shërbim të qytetarëve të Prizrenit dhe të mirës publike. LDK në Prizren dënon sjelljet e tilla dhe garanton qytetarët se kjo logjikë qeverisëse fundin e ka të afërm, thuhet në reagimin e Degës së Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prizren. Është rava tani të nderuar shikues, ju përcjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Presidentja e vendit Vjosa Osmani po vazhdon qëndrimin në Granada të Spanjës ku po mbahet samiti i liderëve të vendeve evropiane. Osmani në një postim në X bën të ditur se në vazhdim të takimeve me liderët evropian ka takuar edhe kryeministrin holandez Mark Rutte. Në takimin me komunitetin politik evropian pata një bisedë me kryeministrin holandez Mark Rutte mbi situatën e sigurisë në vendin tonë. Teksova domosdoshmërinë për të kërkuar llogari serbisë për aktin e saj terrorist dhe aktin e agresionit kundër Kosovës, i cili paraqet kërcënim për paqen dhe sigurinë
burimin në të gjithë rajonin, shkruan Osmani. With the leaders, members of this community. Po, ajo nuk bëhet. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka thënë se nuk do të përgjigjet pyetjeve të deputetëve opozitar të cilët nuk i votojnë marrëveshjen ndërkombëtare. Kurti gjatë fjalës së tij në seancën plenare të Kuvendit të Kosovës ka thënë se nuk ka pasur kryeministër në Kosovë që nuk i është përgjigjur më me seriozitet pyetjeve parlamentare. Por siç u shpreh ai, nuk mund të përgjigjem në pyetjet parlamentare që nuk vijnë nga ky parlament. Sisters and brothers reunited. Ministra e jashtme e Gjermanisë Annalena Baerbock ka thënë se vendosja e trupave serbe përreth kufirit në Kosovën është provokim nga palja serbe. Provokimet e palës serbe përmes rritjes së trupave në kufi me Kosovën e kanë nxjerrë situatën edhe më tepër këtë biseduam gjatë këtij takimi. Ndodhi pas një sulmi të nzarte një bande terroriste ndaj policisë së Kosovës. Presim ka Serbia të çojë para hetime dhe të kontribuojë në sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Situata është aq e tensionuar sa NATO ka rritur praninë e Kforit dhe ne bëjmë të qartë se qëndrojmë vigjilent dhe do të kontribuojmë në afatgjat për stabilitet, tha ministrja e jashtme e Gjermanisë. Spitali i Prizrenit me aktivitete të ndryshme në sensibilizimin e opinionit kundër kancerit të gjirit u përkujtua në Prizren 55 vjetori i demonstratave të vitit 1968. Dega e LDK-s në Prizren reagon për emërimin e drejtorëve nga partia në pushtet. Të nderuar shikues, ka qenë gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë që na ndoqët deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbetje.